A Luqendra më e mire këti kampionati shpallet fluturuesi i bashkimit Tarik Brishman. Brishman ishte enigmë e pazgjidhur për kundërshtarët qoftë në sulm apo mbrojtje. Fluturimet e tij atraktive që përfundonin me ngulitje fantastike në sulm dhe nga ana tjetër blokadat monstruoze në mbrojtje që shpeshherë përfundonin në vendin e parë të top aksioneve të asistit, Brishmanin e bëjnë një prej lojtarëve më të rrezikshëm dhe më atraktiv si vjet. Ai ishte koshënuesi dytë më i mirë i bashkimit me mesatare prej 18 presje 6 pikëve, ndërsa me mesatarën prej 9 presje 3 kërcimeve. Ishte në mesin e 5 kërcyesve më të mirë të Superligës. Gjithashtu, Brishman pati mesatare prej 1 presje 7 asistimeve, një topi të rëmbyer dhe një blokade për ndeshje. Me gjitha këto shifra, ai u vlerësua me indeks mesatar 8 të lartë prej 23 presje 4. Ndërsa duhet veçuar edhe faktin se në 22 paraqitjet e tij, Brishman realizoi 9 dyshifror të dyfisht, 8 herë zuri vend në peshën më të mirë të javës, edhe një herë u shpall MVP. Por dallim nga pozita tjera, në pozitën e aloqendrës, Tarik Brishman ishte i padiskutueshëm.